Ndodhemi në fushën e Malishit, aty ku prej afro 10 ditësh situata me zjarrit ka qenë mjaft problematike. Aktualisht ndodhemi në afërsitë të fshatit Vreshtas, ku raportohet se janë ndigur mbi 200 hektar tokë, kryesisht kasht. Për fat të mirë, ditën e sotme situata duket e normalizuar. Shërbimet zjarfikse, por edhe grupet e punës të ngritura nga instituta administrative kanë bërë punë të mirë dhe momentalisht situata me zjarrit duket e qetë. Prej disa ditësh, fusha e Malishit po përballet me problematikën e zjarreve. Problem kryesor mbetet reaktivizimi i vatrave të zjarrit. Kjo pasi në sipërfaqet e djegura një pjesë e mirë e tokës është torf, çka e bën të paparashikueshme reaktivizimin e vatrës së zjarrit. Situata më e vështirë ka qenë midis fshatrave Sheqeras dhe Vreshtas, ku raportohet se janë ndigur mbi 200 hektar tokë. Fatmirësisht nuk ka dëmtime në të mbilla, pasi sipërfaqet e djegura kanë përfshirë vetëm toka me torf dhe toka me kashtën e grurit. Prej ditësh, forcat zjarfikse të bashkisë Malish, por edhe grupe pune të ngritura nga instituta administrative, kanë qenë në teren dhe së fundmi situata duket e normalizuar. Të gjitha vatrat e zjarrit janë në kontroll, por apelohet që fermerët të kenë kujdes në vazhdim, ndërsa duhet të tregojnë vëmendje maksimale, por edhe kontroll të parcelave që përbëjnë rrezik për rënien e zjarrit në fush. Nga informacionet e marra pranë bashkisë Malish, mësohet se çdo ditë forcat zjarfikse dhe grupet e punës do të vijojnë tje në teren për të mbajtur situatën në kontroll, por nga ana tjetër kërkohet gjithashtu edhe kontributi të gjithë fermerëve apo edhe banorëve që jetojnë në këto zona, në mënyrë që situata të mos dalë sërish jashtë kontrollit.